malone, me veu në kushtrimet, besimet, tik balas, të fatimes, të valdetes, të shabanet, të hamzes, të ademet, që maluni me gjokun e jasharve, që maluni me shpirtin e tyne të shenjt. E pastaj, ndaq bekojenim, ndaq vajtojenim, si të doni, por mos haronim, se ky dhe është uitur me gjokun e tyne. Ky dhe që emrin e ka Kosovë, shikoni o njerës të mirë. Edhe nëse dikush ka vdek të i knu, ata vdeqen me këngë në goj, sepse kanë dit se ky dhe nuk blejhet, ky dhe nuk shitet, ky dhe vetëm bekohet. A morët vesh, a froni, merë njerë, s'ka parfum Evrope, ka erë djerëse, është djersa juaj, ka erë gjakum, është gjaku i prendve tuaj. Putheni këtë dhe, të betohemi se vetëm të bashkuar do mbrohet këtë dhe.